cilat janë, nëse ju jeni gjetur për gjeni skenaret e pritshëm të procesit elektoral në Shqipëri. Pra kur do të zgjidhet, do të fillojnë zgjedhjet vendore, pastaj ato politike, do të zgjidhet vendore dhe politike bashkë, dhe kur kur do si është marrë vendimi, kur do jenë ato, kur do zhvillohen? Nuk ka vendim për datë dhe ditë zgjedhjes. Po këshillime, kështu negociata. Po nuk ka pas, jo, nuk ka pas negociata për këtë çështje. Absolutisht. Nuk ka pas pra atë produkt që ju keni parë, që është parimor. Po. Pasi heq çdo lloj mundësi je që zgjedhje të njëanshme, zgjedhje që si tret e votime si tret qeshorit mos ketë më dhe kurdo që situata politike bëhet ingandeshente, karikohet, ngarkohet fort, mekanizmi elektoral të vjet në lëvizje në mënyrë të menjëhershme. Pra, të mos jetë kjo pengesa. Ka qenë agjenda apo datat e zgjedhjeve? Jo. Asnjëherë nuk është folur. Nuk ka qenë fare asnjëherë, nuk ka qenë agjenda se nuk mund të ishin agjenda. Dhe nuk ishte korrekte të ishin agjenda. Sa. Sepse data e zgjedhjeve prodhon e prodhon presioni politik, nuk e prodhon një kodin zgjedhor. Pa, dojnë prapë në qeshor, dojnë prapë në qeshor vitashëm. Jo, nuk dojnë qeshor vitashëm, do është fillon në gjysën e prillit dhe në gjysën e majt. Pra zgjedhjet qeshor, që e mësuar të qikojmë qeshor korrikt, nuk ka më. A dojnë në prill, prill majt të vitashëm. Në prillit dhe në 15 maj. Të dyja zgjedhjet, edhe vendore dhe... Ka dy palë data, ka dhe në nëndorë. Shikon që e pra, këtu duhet të pendohet. Jo, ka data të mundshme për zgjedhje. Të mundshme. Pra, nga 15 prilli deri në 15 maj. Jashtë, i vitashëm. Po, ka dhe tetor në dorë. Pra, një katër javësh që është ndërmjet tetorit dhe nëndorit. Pra, dy hapësira ku mbahet zgjedhja. Okay. Dhe të cilat kanë dhe një diskrecion të ri, sepse presidenti i Republikës ka pas mundësinë të zgjidhë vetëm dy dielet e fundit në periudhën zgjedhore, tani ka mundësi të zgjidhë në të katërt dielat që janë në gjithë të harkë kohor. Sepse në fushatat dhe në momente politike, katër javë nga njëherë mund të jenë shumë përcaktues për shumë fenomene dhe për shumë situata dhe të komplikuara që mund ndodhet vendi.